Tulë me ndras. Shtyu mirë i tanin mi. Shty dhunshëm mirë, mi. Shty më keq kështu fare. Tani? Po. Debil mi fare. Se në artu për të zanë me rëp me dur. Tash shtyu me shaka apo shtyu me vërtet vërtet? Ta marrë me se po u dze, e dzeu tani për punën e lëkurës. Ke lëkurën si shpirt që i tha Baby G's, e marrë? Me ta shpif, më. Shme të vunë siklet. Mos tha se edhe tani i tha jo i lash si shpirt. Një babi një vajze si thotë një vajze tjetër. Nuk është aq e madhe sa bëni. Si thotë ke lëkurën si shpirt. Po pra, se nuk e ke kuptu lojën, kaq. Se ke kuptu lojën. Jo se ti do doje të lodhje për imunitet, që marrë Stelinën. Ti do të të Po jo për Stelina, shprish loja brapa ne, brapa ne, shoh ti. Po ku e ke kuptu ti? Ti se ke kuptu lojën? Jo, jo, e ke kuptu ti. Po, e kuptova, pa tjetër. Imagine, o Mateo, imagjino thot, unë jam ushtari tina, sa bukur e një flojën. Po ai e ka marrë Inën me bë kurban. Po donte të losë për imunitet. Ai kishte xhan me atë Stelinën. Shoqënia. Po ta shpjegoj, e para se kam marrë unë, e kam marrë një qytu. Baby G, i ka marrë Selin. Unë kam pas tjetër variant. Unë doja variant. Ka nuk kjo, s'di me lujt vetëm, Selin. Nuk e ka kapacitetin e trunit vetëm. Kjo ka oratorin, po nuk e ka trunin e mirit. A ne i duhet njëri tjetri këtyne. Po ne na fuqizon me kënë bashkë ato. A kupton, ne na fuqizon. Sepse vetëm një prej atyne. A kupton? Vetëm një prej atyne bëhet i fort pastaj kur ndahet për në finale. Se mund shkojnë të dy në finale, pa problem. Problemi është se fiton asnjëri. Fiton tjetër kush që ka shku mbi to. Se shef publiku thotë, po këta dy bashkë kanë punu, çka kanë funksionu këto, s'kan bërë asgjë. As kanë fut kënë loj, as kanë bërë asgjë, s'kan, në fakt s'kan bërë gjë. Këto lojën më të bukur që kanë bërë, është kanë bërë me Lornën. Dhe Lornën e nxorra unë se se lujti lojën e maskës. Loja po të bati si ishi dashur ta lutë rolin, deri një javë 2 të 3, Lorna këtu e kishe, më të fortë. Po se kuptoj. Jo. S'kam që me i bërë Lornës.